Po, ky super komisioni i famshëm që po përflitet kaq shumë dhe që duke si kur të tërë janë kundër Ramës në këtë aspekt, apo jo? Kundër Ramës. Ku shkohet dhe sa do ku do të vijë momenti që ndoshta do të konkretizohet ky propozim i Partisë Socialiste? Propozimi i Partisë Socialiste do të ishte konkretizuar javën që shkoi, por u shty për shkak se përfaqësuesit e Partisë Demokratike, grupi parlamentar PD-s nuk ishin në Shqipëri, ishin në aktivitet Bundestag dhe konferenca e kryetarëve vendosi që shqyrtimin e kësaj çështje ta vijojë mbledhjen tjetër të radhës, e cila parashikohet jo këtë javë, javën tjetër për shkak se kjo është javë e gjelbër për parlamentin. Normalisht ky komision do të ngrihet pas një rezolute, pra Kuvendi i Shqipërisë do bëjë një debat të caktuar për një çështje që është korrupsioni, reformimi i shtetit, integrimi në Bashkimin Evropian. Dhe më pas do dalë në ngritje një, më themi, komision posaçëm parlamentar i cili do të shqyrtojë të gjithë kuadrin legislativ të Shqipërisë. Them gjithë kuadrin legislativ, pas janë çështje që kanë dalë nga procesi screening, pra është parë gjithë legislacionin shqiptar në përputhje me Bashkimin Evropian, dhe kanë dalë çështje që nuk janë, diçka që është normale. Dhe tashmë do duhet që këto ligje të ndryshohen dhe të ndryshohen me konsensus, paktën ky ishte me gjithë përfshirje. Ky ishte edhe një nga, më themi, vjet e kuqe që dhe delegacioni i Bashkimit Evropian kishte në reagimin publik ndaj kësaj çështje, ku përmendi që gjithë përfshirja është shumë e rëndësishme, është kushti i rëndësishëm. Dhe logikisht, duke ngritur një komision tillë me gjithë përfshirje, të hapet rrugë për prekur dhe disa ligje që jo gjithë e kanë pranuar publikisht, janë ligjet e reformës së drejtësi. Okay. Nëse politika do të shkojë ke ligjet e reformës së drejtësi, atëherë besoj se do ketë një farë, më themi, fërkimi me selit diplomatike, paktën delegacioni i Bashkimit Evropian, në reagimin e saj, thoshte që reforma drejtësi dhe spaku janë proceset pak thyshme tashmë. Pra, janë çështje që nuk mund të preken nga politika. Por kjo nuk do thotë që nuk mund mos preken ligjet e tjera, pasi kemi parë dhe titullarët e institucionit drejtësisë, të cilët në raportimin në komisione parlamentare kanë kërkuar ndryshime të ligjeve posaçme që prekin punën e tyre. Një ndërto ishte edhe prokurori i përgjithshëm zoti Olcian Çela. Na e përmenda që ky superkomisioni duket se farë forme dashur pa dashur do futet tek ligjet e reformës drejtësi, po se sa do ta, më themi, afektoj veprimtarinë e reformës, kjo mbetet për të parë, pasi nëse do të jetë diçka për të ndryshuar, më themi, disi, më themi, rëndësisht reformën, besoj do kemi përplasje ndërmjet selive diplomatike dhe parlamentit. Që jemi të